Selam aleikum, hoq, thot, a mund është me ardhë në një lagje të caktuar kur ky vllau ka shtëpinë, të thotë shtëpia jame, e me t'i bot do pyetje si shumë, po du me ditë ma tepër. Aleikum salam, rahmatullah. Allahu t'rujt, Allahu t'bekoft, Allahu t'dasht khair dhe mirësi. I dashur vllau, këshilla jame është ti edhe je larg prej qytetit ku jetoj unë, qytetin thanë për ti je nga Shkupi, nëse nuk gabaj kjo lagje është në Shkup. Të këshilloj mas pari nëse ke mundësi shko ti të hoxhallarët e qytetit tanë. Aq keni hoxhallar të mirë, e të edukum, e të ditur, e që kanë frikë Allahun, hakikat, sa të mjaftojnë ata pa pas nevojë ti për mu. E dyta pastaj, merë një këshillë të përgjithshme. Dijes dush mi shku ti, e jo me të ardë dijat e ti. Po këtë për të arsuetoj se ndoshta ti ke ndonjë arsye shëndetësore që nuk mund është me shku deri në xhami. Por, nëse ke këtë arsye të tillë, lirisht kontakto me hoxhallarët e Shkupit, unë jam i bindun 100% se ata kanë me dhonë përgjigje. Të më thonë me të artë të shtëpia jote edhe me të përgjigjën pyetjet tua. Por, ma letë se kjo mos me kompliku, sot në internet mundësin për me marrë dije e ke absolutisht të mundshme, të lehtë edhe të kapshme. Në internet, ose shkruaj në hoxhës, ose në rrjetet sociale i gjen çka dush pyetje që të mundon ty ose ke nevojë për ta, vallahi e gjan. Gjithsesi të falenderoj, Zoti t'rujt, Allahu na bashkoft dhe na takoft në dunja dhe në ahiret.